Ku. Se pej që atjeri, në shfat atje, anina o lapush. Drenis o pej që atyshit. Pej që atyshit to, drenis, në e në konë gjithë me skeneraj e me mitravitës. Ato unë u dhote. Tobla shkruike, u lekum zati e tobla. Serecki, Rahavec, Serecki, Skenderaj. Tobla anena, lapush edhe knena për drenis. Shtë dohet u dhote. E përshëtu për prug të përsh, e na sarev, jo lugit të sareves, po për kodër. Për kodër. Plakën se kimo? Ja, më ka dhekë që një se dhjetë. Ha? Apo mërzit ish për ta? Më ka hjek, une jem ka... Pa dhe kom pas plokën që... Për buke, për këtu... Më zvet, a vune? Si ka orë mërzit kur... Apo mërzit ish për ta? Pa sa ki me morë, zvet e ka forë, zvet e ka morë. Pa ki nëj mesaj, nëj përësimi adhon këtime që i kanë gjollë, Pljau ka mi avdit kimitin, a? Valohen nuk jo në të avdit as bobal, as leonam. Se kanë thonë prisht, po që lorë kanë thonë. Nërë konë për nënës, gjolli e kohë gjenitin. Po... Nën, të bobën. Shko një unë i tha, bobë sa du me të qurë, tha, me të hupë. Kërë mure është i kështë këzullin bjerëve që badukën. Pas va që kalohet. Tha që tu, jo e Bob, tha, mo manina, tha se temin e ku balshu që tu. Bobën tem. E dhe neve përna që i ka dykur. Këthe e Bobën, këthe e Bobën, Bob. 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 Sko vjo. Bob, no, kush Bob, vesh kush u i trend. Pri bëj 4 vjetë, 50 vjetë shkullë, pi që ndonë Bobën. Nonën, pe hupe. O, zotë i lume, zotë. Jo, ku i e djallë është. Bonë, ngoj bobe se, o dhe se bia ku që... 4 breza. Kofët në erdhën, boblëk. Erdhën. E lojë të këkëshi... A? Të këkëshi shpia e mollët, këkëshi. 4 breza. 4 breza. Me uëd. Nera të rritë, boblëk. Që kofët në erdhën? A, mashallah. E këna posë uëd dërë kullën. Po? 80 santin. Zidin gjanë, erën, shkitë këtu, tha shta e shkoha kjo, tha shkjo me liftuve. Po që si me që ka të drumë, lovi babgjyshi, boba i babgjyshi, kja ka qitë kulmen, me rrosa, frangjia, rrës e rrës, që është frangjia. Këtu hapt, që tu vesë sa mishni pushken, për jashtë nuk u dëke bira eqë, për me liftuve. A zëmbejta ka po sërë dhe këtu. Gjithë ditën që ato birë. Mas birëve, na shumë drejt e të bëgjyshin kohë. Po për erin e sotit, Babljak, a kina i sen nëj mesaj për femrat dhe me thonë pakin që pesh, valoj. Po dalin që shpas. Shka onë për, shka shien me sy. Nuk dhe këllaz. Pa shatlu me zëtë. Pak jenë qupesh? Fërë besa. A shku filoni ka fitu, për nështë ati valohi së mund fitu, se nuk i jetë gërbeti të unëve. Jo. E këtu, femra që pëdolin, femra që pëdolin, ka pak pëdolin për pora s'ka ndollë, që shtu bashkë? Ta është ka ndollë tëftiri, kejtë? Tëftiri. Pëdolin deshe. Aja, me atjere mëse, ku mërë se unë e kumë. A kina e mesaj për e rinë e sotit të bëmë me thonë që lënë pak e. Për valohaj, belohaj, vesh ku shuj të rëndë. Po qërëve, të gjerë vesh e setër dhe të avotën e këmishën e burë, burë të amanë. Edhe djemë të rritë dhe meru vetër pak. Edhe qika? A qiko edhe qika. Unë nuk jo mësua se në gërbet atje. Po shëtë zotër, asë jashtë nuk më boqë të une. Ja kam shufër dhe që isho Allah zëtë e kofëqin e mollë. E i drejtën? Po i drejtën, Allah e ajë. Për të i bilohet, babljak, për dolin kërë fërë dishë? Qërë dhe ju në lyhe dhe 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 që venë më këtu,
والله دهنا سد كور بونول.